Çka me bë? Gruaja s'pom vet për kurgjë. As s'pom rrin gati. Edhe kur pi them diçka me bë, po duhet mi thon 3-4 herë derisa të nervozohem un. E atëherë çohet dhe fillon me bë atë që un kërkoj. Çka me bë? Hoxhi ndërum, a me duru apo çka? Kurgjë të keqe s'po ban për nga morali apo diçka tjetër. Vetëm këto që i përmenda. Pra, kjo është problemi. Kjo duhet të lidhet pak edhe me atë zakonin ton, me rjedhën ton në familje, se me shkujt në fakt që prej fëmijëris, pra, dhe kur janë bit e dikuj, pra, amnistohen nga nëna, jo nga babaj, amnistohen nga nëna që të mësohen të bëjnë detyra që mund të konsideron si të grave. Për shembull, meshkujt nuk din në shumicë të rasteve të pastrojnë. Edhe nëse bëjnë ndonjë pastrim, bëjnë shumë shkeleshko. Njerëz që sikur ju duket nuk kanë shije ndoshta për detajet e pastërtisë që lidhen me kuzhinën fillimisht, dhe shumë gra ndoshta edhe po t'ju thonin burrat që ne jemi në gjendje ne ta bëjmë një drek për familjen, ndoshta shumë prej grave do të kishin edhe atë gërdin ta quaj, sepse ky nuk di as ti pastroj mirë anët, nuk di as ti përdor mirë anët dhe në fakt ndoshta do të detyrohen edhe nëse janë në gjendje jo të mirë shëndetësore, ti thon jo që un po ngritem, un po bëj drekën apo darkën, vetëm ti mos u përzin këtë çështje. E mos flasim kur është në pyetje pastrimi i rrobave, hekurosja atyre dhe estetika që në fakt femrat janë më të dalluara në këtë. Pra nuk është fjala vetëm se burrat si bashkëshort nuk din, por burrat në kuptim meshkujt edhe si djem janë të amnistuar prej nënave të tyre. Dhe të njëjtën kohë, prej po të njëjtave nëna, vajzat ushtrohen dhe përgatiten për këso detyra. Shpesh ndodh që motra më e vogël ti kryej këto detyra jo vetëm për veten, jo vetëm për babajnë dhe nënën, pra ti dënë ndihmë nënës, por edhe për vëllajnë. Kësisoj, pra nuk janë të gatshme ato gra që ti bëjnë këto detyra. Dhe kësi, përfundimin e mund të nxjerrim se vërtet gruaja po mbetet si një lloj eksperte e punëve të shtëpisë që nuk është në gjendje të bëjë burri. Sikur e kundërta, pra burri është për punë të jashtme, për punë të rënda, për punë të vështira, për punë me preokupime, me brenga, me probleme, me ballafaqime me njerëz. Dhe kështu i përballon, kështu i kryjnë ato detyra, ama nuk është në gjendje që t'i bëjnë ndoshta punë shumë të lehta të kuzhinës dhe të pastërtisë. Dhe kësisoj, pra, ngelet i gjorit, i them, burri, mashkulli, duke përfshi në këtë rast edhe vetën si mashkull që jem edhe si familjar, mbetemi peng ndoshta për punë shumë të thjeshta të këtyre natyrave. Megjithatë, ne i motivojmë, i sugjerojmë të gjithë meshkujve të mos bëhen shumë të rënd në kuptimin e punëve të shtëpisë. E them pak me detaje. Në rregull, nëse nuk je ndonjë kuzhinier i mirë dhe ndoshta një ushqim ti që mundesh me bë, vetë ti nuk je në gjendje me ngrënë. Në rregull. Por servimi i atij ushqimi pastaj nuk është filozofi e rëndë. Është mirë që ta keni parasysh se bartja e enëve prej kuzhinës deri në tavolinën e bukës deri në sofër dhe anasjelltas, pra largimi i enëve, mbledhja e tyre, nëse jo edhe për t'i pasuruar, për t'i larë, atë të paktën ti të boni dhe t'i leni të gatshme, ndihma të tilla, bartja e ujit, sjellja e bukës, prerja e bukës, angazhimin për të shikuar se kush është me bukë, kush pa bukë para vetes në sofër. Detyra që nuk janë të vështira këto për mashkullin. Andaj nuk duhet të bëhet as parazit sa që shumë shpesh dëgjojmë për raste kur një burr është në gjendje të thotë unë jam në gjendje të agjëroj tër ditën, edhe nëse kam tër ushqime në kuzhinë, nuk jam në gjendje që ta bart deri në sofër. Është lehtë për t'treguar atë aspektin mashkullor, burror, e tash do ta them të vrasht dhe hiq etik, as pak fetar dhe në frymë profetike të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, pra nuk është ky udhëzim i tillë islam.